fjallë kësë jari që. Qëpa? Te ka marrë malë për miti? Shumë. Për qatë? Ke marrë letër nga jesë? Për që letër po e uora i vjen vetë nga Amerika. Vjen vetë? Ka për telegram. Arda mire në nga Amerika, në esër jam aty, më pristi të fanë aty. Po më të në zëmra nga kërëroni. Sa po këzoni? Edhe, vjetë të rritu, top me ne, si në lezër që jemi. Në shpindonë? Po. Ashtu, a? Do të ati se do kemi hajrë të masë nga miti, dhe shtu e shkyr, që i ndriti mendje për dhja të vitjetoj top me ne, se a hu do t'i daj t'i gjitha e sape. Po mos kujto ti se do të bëj ortak në pasurin e ti. Po ku është vëllazëria pasaj? Ne zonja që kemi me miti në mes të kemi. Se ti, se ti. Po që të bëj ortak në pasurin e ti që ka vën me vite, me vite, me gjatë të pasurin, ha më duke të pa mundur. Ja, i to për marke. Pa hajtë më t'ja marë një valë se jam i të më sot hajtë. Po që të shë moj ti në Amerikë, ta na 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 moj ta na na. O, ti e moj ka dolare shumë, ta na na moj ta na na. O, të kele dolare të duke, ta na na moj ta na na. O, na me në mitu me që pa të plëtë. Ja,
edhe dhe imi mitit të ndusë në Amerika. A, mas për në përda që përda. Ora, imi të vjetë të toj tokë me mua këtu e se një vlaka të ndimoj sa po. O, që, mos që ko ëndra, po hera në përmëmë. Në kësë fajtë në thesë mi, po dhe po të kërë. Kujton të se shakë i marë dhe të ndajnë në ty. Po me ty do të ndajnë, po ka fajtë. Po dhe lem do se mua të më në fund. Unë ka marë dhe të jam e fund, se i fund. Përndaj, por unë e shokë ti, e ke të vështirë të më pakuash. Përndaj, mos hapit kur të vi këtu me njerë të gjyqin të të marë të pijen në dorëzim. Se ti s'ke ashtu garantë të më jam që. Jërë pa të vitit të. Prap, vitit një. Oh, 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 Dore mos më lotë me fjallë, po lerem dhe bëj punën time. Dhe ja ku pëtë dhemë, bëj gati se pas pak, po të vi me njerë të gjyqë. Pa, mërë, jo, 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 s'ka mërë, ato mërë të mija. Mirë, themu në vjevë dhe ime parat madhe, do më dimoj më t'i lajë të forëgjë du. Po, po s'pati para e si shtot t'i balauri. Po, po kaqë, me zot janë. Ku të ta përgjë, po, në një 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 Qakere, miti, qake! Do plesh hapë, miti, qake! Qo va se për titere? O s'ka ardhur gjë një ditu? Isha balahurin, me. Balahurin? Po nga djeri nga shtupia për borëshin një kërë. Po ti, ore, nuk i të të presi dhe po për të rukë të... Po i fash, po i fash. Sa të hapë po, a i të po parat i ka tia. U së të kshirat që në... Po që? Ami, babi! E më rrë të pesh? Gjadji miti po vjen, dhe po vjen sot! Sot e po! Ti me sot! U vjeta në po të temë! Ora po vjeta një! Ti me të gata prej të qoshe? Vje me qamë në të të qonë njësu! Ora me që një shpiru! Që ta do vjetë se... Shko qamë një kjo ka... Vje me qamë! E dhe hapësit! E dhe mos u bono si... Jo, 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 nuk bono. Po, Thank you.
shtëpinin ty. Edhe ti na vjen në të ditë kështu. Po ku i ke orë? Ku i ke orë ato miliona dollar? Gjoja pa të fituar. Shëpash një me kura. Kështu ishte fati. Ju në basë të kime se kësha fituar edhe ka të ndisem kështu si më shë pa ku, pa u. Pra ne e të më shpjeti u laj, të hajnë të qapë bukë, thashtë sa kontes. I janë sëkë. Po, kur ishe ka të ndisu kështu, përse e? Apo të natur proshë edhe ne edhe vetën të ndë? Për të të bëni ka kohë me motër se më keni bëla. O më kohë që kërë shokë? Më mirë mos të shokë. Më mirë mos të shokë se sa të shokë. Se edhe lupësari që është lupësar e ka të veshur një robë në trupë. Kurse ti, ti qaj një puuu, rrëtë të fare. Të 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 Po nuk janë vlaj juaj? Vlaj on ti? Jo, jo. Po e ti që ke? Meri këto rraqet edhe mbatja. Sa s'ka ardhur të vla, se po e rdi a i, do të marri një gu edhe do të nxjerë për jashta. Hajde! Mirë, jo, si u ka të ndisa, sa dhe njerës dhe mitë më dëbojnë si në një qenë. Mami! Shtu si je ka të ndisur ti? Në mirë të shkosh të mbytesh, urdroni mojë. Erdo të gjithë kur bëllim, vetëm të gjaj nuk e pasë. I ja ku e ke, pilëngu, kjo është gjëgjaj një. Një gjëgjaj? Gjëgja? Na, na pojë. Na, ma se të mushi me morra, ma të mushi. Një të mush, e kam gjëgja. Një lëmë shumë gjëgja? Kur ka arme? Më rovë shumë i bi që më dashin ka shumë, dhe më dashin të mërte. Hajde, e ja u rëpa. Mos e ula ty muj, mos e ula se do në ndush ka na pen më qupet, dhe gjohë. Ule e kam da dzatë të pash. Da dzatë të kamar urje? Kushe ti që kur ka pakra? Kam që ti e mbrema s'ka vend një mboj. Mirë, do të stjel një co bërek të kamar male? Të bërek? Po. Shumë. E ke më ngele dhëm kja po jo. Edhe bërek do t'i stjel më shkët? E pse më t'ja, e kam da dzatë. Në këtë shtëpi, urdrojmë ne, edhe jo ti. E dhe u, pjesën ti me do t'ja të da dzajtë të në pangrat. Ska që më, po ikë, nuk duha të bëgrinë një të mesë. E famingo, primera, që vorbe të lena, dhe s'ko miko, o frimjere, o të dhe hape, o, o të dhe, edhe s'pik një shimë, hajtë, fikë, se më të vajtë Amerikë. Okay.
E unë më di, u sosën taksiratet, kësën dhe tutje duke bëzë vëndës e fëmijë, se shtëpinë për më dërzë mua kjo zonja. Zonja përmarua se fillonit më rëmë sënë bakë. A mane, zot i pala uri, duro dhe pak se nuk punë për mane. Ska mane dërmana, joj, dua parat e mjemë, s'ka tjetër. Vine edhe këto, kretë ka të janë tujet. Vete të me i kini nevojë të flini se, zonja përmarua se ka marë urdër ti se kohestrojnë të tëra. Për shpenzimet ka marzuar. Aman, të keqe motra, kinë mëshirë dhe për ne të mjerë. Baroj mëshirë, zonjë, kam 5 vjetë ju presë. Zonjë për maruze, këllonit më rëmë të mba. Si urdon. Hajë. Mera, dhe një qaka. Hajë, hajë, hajë. Hajë, që s'kemi të mështë. Ho, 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 Qfar për ndohë? U shjeti ima e zhelam këna ndohyrë të. Pagojë, zëtëri, se nuk jam ashtu si të ati. A në vera atë rrëtëm, kështë ke pungu? Kam edhe shumë bilet. Tu jam në shpinë ti vlaj dhe nuk lejoj ta marrë njëri dhe për kam sa ti jam unë gjallë. Po ta marrë një vështë, u shjeti zëtëri a jote. Të thash, jam i vlaj të zotit të kësaj shpije, në qofë se pranon për vlaj. Po të në nërësha, atë këtë shakë. Po ti? Një një e të drave? A i jam. Kjo shëndosh. Në kjo se vlajë të zotë të sejtë pije. Që mund bësh për të një të shpëtoshtë? As gjemë të tepër veç e të paguaj, se të ka borgjën. Pre, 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 pre. Dhe jeti a një gjendje të të paguaj, të të borgjën të e të matë, për një në kejtë të mishë të drëpë për e në matë. A i është e sapi im, zotëri. Në thuaj, sa të ka borgjën. Po, rreth 30.000 dolar, po. Merë dhe këtë zonjën edhe ajde të i notërinë, me një kushtë. Shtëpinë dhe të ma edhe shmua përsinë. Po shprovoj që i zotit pagua shumën edhe veprimet bërë qasë. Me këto para, unë mund t'ju blej edhe juve. Dhe jo borgjën që të pas ka im vëlla, në qofë se pranon për vëlla. A nuk bërë qa kuje jo! Allora, sarò
gjera të vjetra dhe t'i zëmësoj me tre. Fejtë dhe këtë të nëndonë.